Me bisedën kam dëftuar zotin Kreshnik Çollaku, nën kryetari Partisë Demokratike dhe deputeti kësaj forse politike. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit, Rurtes. Kënaqësi, kam zotin Petro Koçi nga Partia Socialiste dhe Ben Andonin, kolegun analist. Por do nalemi fillimisht me njëherë zotin Çollaku, do vim pasaj bisedën në studio. Zotë Çollaku, dua të filloj me ju. Fillimisht i keni shtrit dorën e bashkëpunimit ditën e sotme edhe deputetëve të Komisionit të Rithemelimit. Si është pritur kjo kërkesë juaja ose kjo o themi ofer për kompromis? Po, shiko, unë, ajo qëfar ju referoni, ishte përgjina një pyetje të një kolegë të gazetare, se qëfar mund t'ju bënte bashkë interesat opozitare në këtë situatë të thellë dhe kaotike të opozitës, dhe përgjina imi ishte që arsyeja. Dhe mendoj që arsyeja është një mundësi e mirë edhe për, sepse ne mund të ndajmë qasje, bindje, parime, por qëllimi dhe sejmë në opozit, dhe synojmë rëzimin e majorancës dhe fitoren e në favor të opozitës, qëllimi me ndojnë është i njëjtë. Shqyqen për hirtë këti qëllimi dhe duke mështetur arsyen, dhe jo gjdo arsye për të përdorur, për të mos gjetur arsye, mendoj që ishte një propozim, mendoj që është një ofertë e mirë, sigurisht me dorën shtrirje, askush, as njerës ka qenë të requr, dhe pse kemi qenë në këto dy vite vjenë të shpitar, objekte dhe të baltosje, shpifjeve, sulmeve, vulgaritetit në njëherë, nuk kemi përgjigjur kur në këtë mënyrë, jo pse nuk kemi mundësin përgjigjemi, apo s'kemi argumente për të mbase dhe më shumë dhe njëherë në ratë caktuara për të kundër përgjigjur. Por, kemi bërë një loj vetë përmbajti një sakrificë, vërshua personalisht të cili, në favor dhe në shërbim të një ideje tjetër që është homogeniteti opozitës. Sepse nuk duam që sherri për ambicje dhe karjera tona këtu në Tiran të përkthehet mjerisht që përkthye në shumë raste një ndarje atje poshtë në bazë, në struktura tona, në mes demokratëve, popullit opozitar. Në këtë pikpamje dhe debati bosh dhe i pa kuptim, që zhvillohet në mënyrë të pandershme nga një pjesë e kolegëve opozitarë, gati-gati thoja me hile nga një pjesë kolegu opozitar, që nuk ka lidhje me interesin opozitës dhe nuk ka lidhje me profesim në opozitës Komisioni i Reformës Zgjedhore, por ka lidhje me ambicjet personale në një rast, ose me përpjekjen për të marrë në mënyrë jo të ndershme dhe jo ligjore ato çfarë është duket molla për thelbi ryplasje të dy vjeçarën opozit, përfaqësimi legjitim dhe zyrtar i siglës Partisë Demokratike. Unë në rast se e lëm të debat një racional dhe bosh në kuptimin e plotë të fjalës, propozimi im ka qenë që po, ne mundet të për çështën e reformës së dhënë, që është shumë sensitive në vështirësimin tim, me shumë interes për opozitën, me shumë pak interes për majorancën, por propozitën me interes, një propozim racional do të ishte që po, duke qenë se në Komisionin e Reformës së Dhënë ka një përfaqësim të gjerë të çdo fluksi opozitar, rastësia e solli dhe një pjesë shumë të madhe e profesionistëve të rithemelimit, por dhe partive të tjera alate, ne mund të ulemi dhe në logjike, të arsyeshme, qytetare, të gjejmë fjalën, të dialogojmë dhe të gjejmë fjalën, dhe pse jo, të shkojmë një propozim të unifikuar opozitar, se si opozita, se çfarë opozita kërkon nga reforma zgjedhore, nga një kod i ri zgjedhor, sepse në fund fundit më shumë se debati bosh, falso dhe i pa kuptim, se kush do t'ulet një kariga për një tjetër, apo Hoxha apo Prifti, çfarë intereson opozitës, partive politike, grupe politike, fraksioneve ndryshme, që është themelimi, ose partive tjera, që mund t'jetë nesër, por gjithë popullit opozitar është përmbajtja se si opozita do të arri, në rast se do të arri, pa tjetër kërkohet konsensus, se si do të arri produkti reformës zgjedhore. Kjo është çfarë intereson opozitës, jo se si e ka emrin kryetari karigës. E ka Inkelejt, Oert, Ervin, Kreshnik, Gazmend, apo jam shumë dakord, por duket sigur kolegët tuaj kanë mendim tjetër. Oferta, unë nuk di, unë na përgjigjes për mendimet e mia dhe për çfarë unë them dhe këtë e garantoj. Pra ne kemi çdo mundësi që të gjejmë një gjuhë përbashkë të logjikshme në një draft unifikuar opozitar dhe të qëndrojmë në luajale të gjitha palët këtij drafti, këtij opsioni. Në rast se e gjejmë mundësinë,
Unë jam antari me drejtë plot, i permanenti i Komisionit Revolucionore, dhe për garantoj farmën publike, në rast se ne mbrim në një dakordsi për një draft unifikuar të opozitës, nuk kam asnjë lloj vullneti, dhe besoj edhe kolegu im dhe bashkëkryetari i Komisionit Zoti Alibej, por dhe kolegët e tjerë, të votojmë apo të japim mbështetje asnjë lloj opsioni i cili nuk dakordson me një draft unifikuar të opozitës. Ne kemi bërë katër propozime që neve na duken të rëndësishme, që janë listat e hapura 100%, që është vota diasporës, që është votim elektronik dhe drejta e votës për çdo qytetar të Republikës së Kipris në mënyrë proporcionale duke kthyer në një zonë zgjedhore të unifikuar gjithë vendin. Këto janë katër propozimet tona. Në rast se kolegët e rithemelimit apo të tjerë kanë ide të tjera, 1 2 3 4 opsione, jemi totalisht të hapur të ulemi, të diskutojmë dhe pse jo. Në rast se gjem arsye dhe mundësinë, shkojmë në draft unifikuar ku të gjitha palët si opozitë e tërë ta mbrojnë në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Sigurisht do kanë dhe kolegët socialistë opsionet e tyre, propozimet e tyre. Për shkuar te një konsensus, sigurisht duhet debati. Duhet debati dhe duhet arsye. Dhe duke e mbritur në ratë parë me të opozitës, dhe duke përpjekur ta kërkojmë apo ta marrim dhe nga kolegët e majorancës, sigurisht ne kemi shanse për të arritur diçka të cilën është interesi etik i kësaj opozite. Pavarësisht palëve, që është ndryshimi i kodit zgjedhor, një reformë zgjedhore që sigurisht si opozitë jemi të parat interesuar dhe mbase dhe më të interesuarit e mëdhej që të kemi një reformë të re zgjedhore, sepse mendojmë që ky kod zgjedhor i deformuar është një ndër avantazhet që kjo majorancë ka patur dhe këtë ka provuar në 2-3 palë zgjedhje rresht. Pra, nuk mjafton vetëm kodi zgjedhor për fituar zgjedhjet. Unë jam koshient për këtë gjë. Por sigurisht një kod zgjedhor i ndryshuar ku lehen koalicione, ku korrigjohen ato vërejtje që ne si opozitë kemi. Por patjetër dhe ose BEU Diri ka informuar, ne mund të shpresojmë të mbrim në një produkt të mirë për opozitën, sigurisht konsensus në palën tjetër. Këtë kemi ofruar. Kurse devijimi i shefit i grindjes, aq më keq ditë bllokimeve te Karigia, Ulu Hoxhë ngriu prifte, Ulu prifte ngriu Hoxhë, është irracional, dëmton opozitën, diskrediton opozitën dhe në mënyrë të pashmangshme mund të çojë drejt një opsioni, sigurisht nuk kam ende prova, kohë dhe provoj, por një mendimi im se majoranca dhe Zoti Rama është i pa interesuar në thelb për ta ndryshuar këtë kohë zgjedhor. Dhe unë po të isha në vëndëti, nuk do kishe interesuar desa kërë kodë zjedor mi jetë pushtet. E pse të do ndryshojë dhe rama kodin zjedor, desa kërë kodë zjedor, ja lejon, nuk e pengon të pak të mbëshkore të pushteti, të interesuar të ishte, jemi ne, është opozita, dhe duhet ishte e opozita ditë e natë, jo vetëm me njëri tjetër në unison, por dhe me socialistët, por dhe me shëgjërin, e interesuar të prodhon dhe ndryshimin e një kodin zjedor, që të mundëson dhe votën e diasporës, mundëson të votën me sistemin parimin listave të hapura, që të mundëson të votimin elektronik, dhe sigurisht që një deputet, që deputetet të votojnë nga njëjta, me të drejtë votën nga gjitha palët, jo si shëndodhë sot, me 10.000 vota bësh deputet, e me 6.000 vota bësh deputet në Vlorë. Pra këto po kërkojmë, dhe për ta përfunduar, janë të ftuar në çdo orë, në çdo sekondë, ne jemi miq, ne jemi kolegë, në rast se shkojmë, gjejnë arsyen, që t'i qasemi në mënyrë racionale kësaj situatë, dhe të shkojmë të me shpresë mund të prodhohet një draft unifikuar, absolutisht po, unë do të isha në favor, do të mbështesja dhe do të garantoja që asnjëherë vota ime nuk do të shkonte në dëm apo në devijim të këtij drafti unifikuar të opozitës, në rast se e mbrim një produkt të tillë. Megjithatë, ka një informacion të fundit, janë mbledhur firma, mos gambohem, të 45 deputetëve po të opozitës, të cilët do kërkojnë zyrtarisht edhe shkarkimin e Zotit Alibej, pranin tuaj, pra të jeni në komision, por vetëm të ikni nga bashkëkryetari. Do të pranoni një kërkesë të tillë që pritet të vijë në kuvend o këtë javë o javën tjetër, e kam sigurt këtë. Kjo, Arber, është një kërkesë përsëritur, është po, gati simetrike, copy-paste, e kërkesës që besoj muaj javë o muaj më parë, Zoti Bardhi, kolegu, miku im nga Bardhi, i mbështetur nga rithemelimi, i dërgoj kryetares të vendit, zonjës Mendita Nikolla. Shikoni listën, unë kam dhe listën për bërse të komisionit të përvajsimit cilë në Zoti Bardhi dhe rithemelimi i kërkon, dhe në rrasë se kjo listë do të pranoj nga zonja Nikolla, kjo do të ishte paralel baraz me azgjesimin e plot të çdo përvajsimit partiz demokratike në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Në listë që përpozonë Zoti Bardhi, nuk janë vetëm përvajsus të rithemelimit,
dhe disa kryetarë partisha lafte. Nuk ka as një përfaqësues të Partisë Demokratike zyrtarët që quen ju. Pra, në kërkesën e Zotit Bardhi, as gjesohet përfundimisht përfaqësimi Partisë Demokratike në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Është e paligjshme, është antikushtetuese, është alogjike, dhe është një provokimi pa nevojshëm kjo që ndodhë. Me gjitha të, janë në drejtën e tyre ta bëjtë. Unë mendoj që kjo nuk mund të ndodhë, pa u shkelur kushtetuta vëndit, pa u shkelur ligjet e vëndit, dhe po asgjësuar prania e fortës parë opozitare në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Si që është edhe e detyrimi i ligjor në kërë. Mirë doa kalë pak të Zoti Koqi, duken propozime për reformën zgjedhore të qarta, nuk e di ju si shikoni si Parti Socialiste, duken propozime të drejta të paktën në sytë parë, vota diasporës, por kalën pas votim në numërim elektronik, ndryshimi i sistemit elektoral. Shiko, ju keni eksperiencë të gjatë me zgjedhjet, keni parë disa procese. Vota e diasporës apo emigrantëve është një kërkesë e vazhdueshme gjitha palëve në parim. Përgjithsisht debati ka qenë te procedura, pra te teknika realizimit të kësaj vote, sepse mosbesimi mes palëve gjithmonë është interpretuar si mosbesim tek, po themi, teknologjia e zbatimit të kësaj të drejte. Ndërsa, sigurisht për çështjet të tjera, ka konsensus, por përsa i përket sistemit, unë mendoj që ka vend për diskutim, sepse unë gjykoj për shembull personalisht që në këtë sistem që jemi sot, proporcional, pavarësisht rajonal apo kombëtar, por proporcional, lista e hapur e kthen sistemin në një, po themi, në një lloj de facto majoritar, sepse bën një ushtrim. Dhe e hersit, apo jo? Po pra, sepse bie fjala nëse kemi 7-10 subjekte politike, do kemi në lojë rreth 10.000 kandidatë, se cili do luftoj për vete, me iluzionin që do jetë ai i pari i listës së partisë vet, dhe këta do ta shqyejnë miletin, edhe unë besoj do ketë dhe shumë korrupsion dhe do jetë një korrupsion i pa kontrollueshëm. Me këtë sistem? Me këtë sistem, pra, me listë hapur që e kthen në majoritar. Ti ose mbaje proporcional ose kthen majoritar. Pra, kthen majoritar, pastaj është një gjë tjetër. Pra ti do kesh, bie fjala, 100 ose 140 kandidat për çdo zonë, çdo forcë politike, dhe atëra është një gjë tjetër. Por ky varianti i një majoritari të fshehur për mua është i pandershëm. E dyta, kthimi që thon këta i koalicioneve është sërish dushk. Ky është dushk sepse shumë vota, për ata që nuk e din dushkun, t'ja kujtojmë pak se. Po pra, dushku është kur ti voton për një forcë tjetër politike me orientim, në mënyrë që bie fjala votat i vjen një forcë tjetër ose për të krijuar ca majoranca, po themi, ka qenë në vitin 2008 si sistem. Por koalicioni de facto, unë them ky sistemi ku partitë politike marrin votat vetëm votat e tyre, është më i ndershëm se sa varianti me koalicion, sepse sa më i madh jetë koalicioni, aq më shumë vota merr partia kryesore ati koalicionit, që gjë që është komplet e pandeshme. Kështu që unë për vete personalisht jam kundur. Vetëm të kjo pikë ndani. Këta vendime që i merë forca politike. Pra në plan të parë vetëm të kjo pikë ndani me opozitën. Të tjera bini dakord. Nuk e di, qështetet tjera pasaj janë teknike, janë propozimet dhe kërkesat që ka... Po votën diasporës, kam pjetur disa deputet të tjerë votën diasporës, me donin tjetë një zone veçante elektorale me 10 deputet, 15, apo tjetë barabartë. Po ta kishin proporcional kombëtar, do ishte me thjeshtë. Për të marë votën e emigrantëve, e diasporës. Me variantin proporcional rajonal, i bie që vota duhet jetë e dedikuar për zonën për kace e tjere tjere. Ndërsa po tjetë një proporcional kombëtar, kuptohet që shumë e thjeshtë, mjafton që ai voton preferencën e vetë partijake dhe vota logaritet si e çdo votusi tjetër brënda teritorit të Republikës së Shqipërisë. Kështu që... është një gjë që vlen të diskutohet. Ka diçka Zotë Çollaku, me njërë të ty Beni, po. Më ndjes, Beni. Jo, nuk doja të hyja në replikë dhe në debate teknike, si të mos me kolegu. Ta sqarojmë. Nga pak debat duhet sqarus. Sepse këto, jo, po sigurisht se këto t'jenë objekti punës. Petro ka drejtë dhe objekti punës e negociatën dhe të komisionit. Por duke folu për çështjen e listave të hapura, kemi një model, një shembull dhe votës i ashtu diasporës. Kemi modele shumë të mira, me thënë të drejtën, cilat janë modele jo vetëm për ne, por dhe në rajon që janë votimet në Kosovë. Duke që problematika tila nuk ka, dhe është një shembull i cili është provuar si sukses shumë atë, kështu që mendoj që nuk ka një pengesë të tentojmë të aplikojmë në Shqipëri. Ka që kisha po, jo ta, është kështë debat teknikë, besoj komisioni do të ndalë të gjërë gjatë në këto diskutit. Po,
Kaloj pak te Beni, nga problemet brenda Partisë Demokratike, Beni kaluam në real politik. Kemi hyrë tashmë një vit para zgjedhjeve parlamentare në real politik. Si e shikon këtë komisionin për reformën zgjedhore dhe gjithë ato teza që kanë ngritur Partia Demokratike deri në momentin që flasim, është vetëm një forcë politike që ka teza për sa i përket reformës zgjedhore. Po nis nga një logjikë thjesht. Më është dashur para dy ditësh, përballë deputetëve të grupit të Ri Themelimit, u kam treguar një moment që a nuk do ishte më mirë dhe më racionale që të mblidheshin të gjitha sugjerimet në emrin e njeriu që momentalisht është atje, sepse humbja e kohës, ky veprim, jo vetëm po humb kohë, po vonon shumë dhe kodin zgjedhor. Dhe për shembull, ju e dini që në fund janarit mbaron afati për sugjerimin që ka bërë gjykata kushtetuese për votën e diasporës. Dhe përgjigja ishte kategorike. Çfarë kam kuptuar personalisht? Që hija e 8 janarit është shumë e madhe tek pjesa e Partisë Demokratike, dhe ajo që më vjen keq është që një pjesë e tyre duket që po mendojnë thjesht për interesat e tyre për vitin 2025. Çfarë më shqetëson personalisht është pjesa adresimit në një moment të votës së diasporës, që besoj kolegët që janë atje dinë më mirë se unë, sepse janë pjesë të ligjvënësit, është shumë e vështirë pak edhe pjesa e adresimit të tyre, që do të thotë identifikimi tyre është problemi themelor, mendoj unë, për ta implementuar për momentin votën e diasporës. E tha me drejtë zotit Çollaku rastin e Kosovës. Kosova rezultoi mirë me votën e diasporës në fillim, por në votimet tashmë, në votimet e fundit, kanë treguar se kanë probleme vota e diasporës. Dhe njëta gjë ka ndodhur dhe në Maqedoninë e Veriut, që ju e dini ata ndajnë me rajone. Dhe po mendoj që jo vetëm koha po ikën jashtëzakonisht, po duket që të paktën ka një sens për ta shtyrë që të futen të huajt si në zgjedhjet e kaluara për ta realizuar bashkimin e përfundimtar, domethënë të atij grupit që do punoj. Unë do besoja shumë të paktën që të gjendeshin forcat brenda parlamentit shqiptar. E pare sepse është një ligj që na takon neve tek e fundit, po e dyta tregon edhe maturinë e ligjvënësit shqiptar. Por koha po kalon dhe më shumë po merremi me gjëra të cilat janë për ego. Po më duket pak e tepruar sot dhe letra e opozitës, në sensin që edhe në këtë rast duhet të rregohesh pak gjeneros, edhe në qovë se nuk e llogarit fare Partinë Demokratike Legale, të paktën duhet t'i lësh të tregosh që e ke shpirt mallësin për t'i liruar vend, një vend ose dy vende. Kjo tregon që mohon fare tek ata, dhe në një farë sensi duket që ndarja është jashtëzakonisht e thellë. Nuk e di se çfarë mund bëhet në të ardhmen, por duket që gjëja më e arsyeshme ishte që të paktën të arrijë momenti që të dy njerëzit, qoftë Berisha, Basha, të kuptonin që duhet të rrishëshin dhe të linin njerëzit e tjerë që kanë kontribuar në dy pjesët e Partisë Demokratike për të marrë fatet e kësaj partie, dhe të paktën produktin e parë, produktin e kodit zgjedhor, ta kishin treguar që kishin maturinë të na tregonin një gjë që interesonte shqiptarëve. Mirë, dua kaloj një tjetër çështje me zotin Koçi, por dua ndihmën edhe nga zoti Çollaku, pasi mund të na saktësoj ndoshta diçka më shumë. Zoti Koçi, do kemi një komision parlamentar apo hetimor parlamentar për të kontrolluar SPAK-un apo jo? Është thënë si tezë, por nuk është ende e qartë. Do jetë vërtet kontroll për institucionet e pavarura, do jetë vetëm për SPAK-un, për drejtësinë, çfarë do ndodhë? Jo, SPAK-u është i pakontrollueshëm nga parlamenti, por ka një proces që quhet proces raportimi në kuvend, raportim vjetor. Të gjitha institucionet e vendit, SPAK-u gëzon një mbështetje të fortë dhe të jashtëzakonshme nga Partia Socialiste, dhe me drejt kryetari partisë, kryeministër, e ka theksuar që pa Partinë Socialiste ky, po themi, organ më i lartë në
reformën e re të drejtësisë nuk mund të ngrihej, pavarësisht se është dashur dhe ndihma e pakursyer e partnerëve tanë geostrategjik, si ishte bashkuar ashtu dhe bashkimit evropian. Por Partia Socialiste mendon që ky proces i raportimit, po s'ka lidhje me SPAK-un në mënyrë të veçantë, procesi i raportimit në kuvendit gjitha institucioneve të pavarura është kthyer në një formalitet, pra ka nevojë për të bërë më thelbësor dhe dyta, duke qenë se tashmë ne kemi hyrë në një fazë shumë të rëndësishme të integrimit evropian, parlamenti është i vetmi, po themi, institucion ku mund të si duar sinergjizohen të gjitha kontributet e institucioneve, sepse këto organe të pavarura nuk mundet, po themi, që të negociojnë drejt për drejt me Bashkimin Evropian. Nëpërmjet kuvendit vetëm aty mundet që të, si thuash, të marrin dhe impulse. Pra, për ta bërë më të qartë për opinionin, do të ndryshoni mënyrën se si bëhet raportimi gjitha institucioneve të pavarura, jo vetëm SPAK apo jo. Domthonë, kuptuar... kjo është ideja, domthonë ka një, se kjo është nuk është thjesht ide e re. Domthonë, prej vitesh është thënë dhe jo vetëm në mandatet që është tashmë në pushtet Partia Socialiste, por nga gjithë përvoja parlamentare, shumë vjeçare, është vënë re që ky procesi i raportimit është shumë formal. Domethënë raportohet në komision, pastaj lexohet një raport i tillë në seancën plenare, ato kthehen në monotonike sepse janë shumë etj. Dhe mbaset duhet ndryshuar edhe e gjithë procedura që si thua të vim në një proces i cili të jetë më i shëndetshëm, më thelbësor dhe më i qartë. Pra nuk ka asnjë për institucionet e reja të drejtësisë apo jo, ka? Absolutisht jo. Ne e kemi thënë atë, ne bile edhe për çështjet siç është 20 janari, themi që të kaloj te SPAK-u, po të mos kishim ne besim dhe të themi që ky është që nga një organ që u dash ka kontrolluar, s'do thoshim dot që ta marrë. Sipas psikologjisë besimi dhe frika janë shumë pranë apo jo. Mirë, shiko, frikën kanë të gjitha ta individ të cilët u djek miza në kësul. Po. Zonë Qëllaku, duket korrekte, por ju e kënë gjithur si shqetësim. Po, maseron i pak më shumë. Duke dëgjuar që a thot kolegu Koçi, në gjanë shumë e pafajshme situata. Por në bazë të indikacioneve që ne kemi, po duhet të apohoj para prakisht që nuk kemi një prov konkrete, material apo draft, ku do të ndalemi. Si mbas informacioneve që kemi dhe po e theksoj këtë gjë, duket se ka një shqetësim, se ka një përpjekje, që pavarësisht formës nga qeveria ose majoranca, të krijohet një valvul, një mekanizëm, në mos kontroli, por një lloj presioni krahasisht SPAK. Shpresoj që kjo të mos ndodhë kur. Në rast që do të ndodhë, e vlerësojmë një akt shumë të rëndë, në mënyrë absolute nuk e mbështesim, e denoncojmë, por ky shqetësimi ynë i para më pak se një jave, nuk është krejt pa bazë, dhe shpresoj të ngjelet vetëm shqetësim. Do të isha i lumtur, po të ishte. Po të shikoni shqetësimi që po ngrihet edhe nga eksponent majorancës për hetime të eksponentëve të caktuar të majorancës, aktiv apo dhe ish aktiv. Sot ka patur një pohim shumë të fort nga kryetari i SPAK-ut dhe Dumani, ku ka pohuar se për çështja me Konigal nga SPAK po hetohet prej një viti. Dhe është jashtë logjikës të mendosh që po hetohet çështja me Konigal e të mos hetohet drejt për drejt kryeministrit. Por gjithashtu sot vini re ka patur një deklaratë shumë të fort nga këshilltari juridik i ambasadës amerikane në mbështetje të SPAK nga Shkodra në krahët e Dumanit, ku ka dhënë një SPAK një xhevajir për Shqipërinë dhe një investim shumë i madh që mbrojë edhe Bashkuarët e Amerikës. Pra në rast se i lidhim sigurisht me logjik, pa prova gjalla. Por në rast se i lidhim rrezikun e hetimeve të eksponentëve majorancës ose mbase të përfshirjen vetë kryeministrit në rastin e Konigal në hetim nga SPAK. Dhe nxitimin amerikan për të rikujtuar të gjithëve se SPAK është një xhevajir, pra një bizhu, një diamant i cili nuk preket, le hapësirë për të menduar që mund të ketë patur, pra gjitha këto reagime kaq të forta, vinë për të shmangur ose paralajmëruar çdo lloj aventure, qoftë nga majoranca, se s'ka shans ka lejmë asnjë opozite, të krijimit të një mekanizmi për të ushtruar trysnim mbi SPAK, aq më larg pasaj kontroll mbi SPAK. Shpresoj që këto të jenë vetëm shqetësime, shpresoj që mos provohet kurrë. Por në çdo rast, në rast që do të ndodhë,
jeni sigur që nga opozita do të ketë kundërshti të fort, por jam i bindur dhe nga institucionet partnere në drejtë për edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Që nuk e di, besoj se janë që të elezojnë edhe kolegët e mi të majorantës e lezojnë njësoj si që po lezojnë, me edhe le të mjelet një hamëndje e keqe kjo. Por në rrasë se provohet se realisht vullneti materializohet në një formulë apo format, nuk do aty në teknikalitete se nuk kam bjeni. Por në rrasë se do provohet çdo lloj mekanizmi për të ushtruar presion mbi SPAK, do të ishte një thyerje madhe edhe në mbështetjes deklaruar që shpeshherë shton nga presidencialistët për çështën e SPAK-ut, do të ishte edhe një përpjekje për të cenuar, dëmtuar suksesin e reformës në drejtësi. Do të ishte një kompromitim përfundimtar e kësaj majorance me partnerin kryesor strategjik të mbështet SPAK-un, që ja thanë edhe sot, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por le të shohim dhe le të lëm kohën dhe fakteve të na provojnë nëse kjo është një hamendsim apo një paranoje bazuar e jona apo është një proces i cili po fillon po jep shenja diku dhe shumë shqetësues në rast se është i vërtetë. Beni, shikoj ka po. Përpara se të flas Beni. Unë mendoj se gjitha këto deklarata, përfshirë deklarata e Partisë Socialiste, janë përgjigje ndaj ati institucionit të vjetër politik që e quan SPAK-un organizat kriminale. Kjo është fare e qartë. Unë nuk besoj se këto deklarata të rënda nuk quen presion politik, sepse nuk kemi vetëm deklarata Sali Berishës, po të një grupi deputetës, her pasere, pranti, që mbajnë të njëjtën ISO. E quajnë SPAK-un organizat kriminale. Kjo është e tmerrshme. Akuzat rënda. Dhe ngritja e kësaj hamëndjeje është një pjellë e çuditshme që duan të heqin vëmendje nga këto deklarata që janë antikushtetuese, janë të rënda në raport me shtetin ligjor, në kuptimin e raportit politikës me shtetin ligjor, dhe për të ngritur ca tymnaja të tjera. SPAK-u ka mbështetjen e fortë të Partisë Socialiste. Ne nuk kemi patur asnjëherë asnjë lëkundje kur filloi radhazi të hetoheshin, të dëshkoheshin, të çoheshin në gjyq shumë titullar apo ish titullar të Partisë Socialiste, e jo më tani që SPAK-u ka vënë zotin Berisha në hetim për një çështje, është çështje e vogël në raport me ato që ka bërë Berisha, po gjithsesi ky është një hap shumë i madh, është një hap gigant, ë? Ore, e di çka ka bërë SPAK-u, ka bërë atë që bëri ajo këmba e atij kozmonautit kur zbriti në Arbër. Një hap gjigant për drejtësinë po, për SPAK. Partia Demokratike Zyrtare është pro SPAK, gjithsesi, zoti Çollaku. Nuk po them, s'kam asnjë akuzë për zotin Çollaku, nuk di të kenë bërë ndonjë. Jo, ata janë pro, ndryshe nga zoti Berisha, por ta dëgjojmë zotin Çollaku vetëm që e kemi. Në mënyrë absolute, në mënyrë absolute, ju thash këto çfarë un po hova apo shqetësimi, do të isha i lumtur i parë që të mos provoj i vërtet. Do të doja maksimalisht të ishte siç pohon kolegu Petro Koçi aty në studio. Ja vlerësoj integritetin personal dhe politik pak në të vërtetë aty. Edhe pse mundaj me opinione dhe mendime dhe qëndrime shumë të ndryshme. Do doja të ishte kështu, dhe të mos ishte asnjë lloj mekanizmi të prodhoj apo të shkon dhe mendja skujt, prodhoj asnjë lloj mekanizmi për të vështirësuar, ndikuar apo intimiduar SPAK. Ne mendojmë, Partia Demokratike mbështet në mënyrë të qartë dhe pa asnjë lloj ekuivoke SPAK-un. Sigurisht nuk është ende një mekanizëm perfekt, por është investim i madh, besoj i aleatëve të strategjik të bashkuara, i mbështetur dhe besoj edhe nga shumica e shqiptarëve për të shpresuar për të mbyllur një herë mirë një cikël që nuk mbyllet të moçalit politik dhe në këtë vend, të fenomeneve të korrupsionit në politikë dhe lidhjeve të pistat politikës me sektorët më të shëmtuar shoqërisë, korrupsion dhe krim organizuar. Pra mbështetje maksimale për SPAK-un, sigurisht jemi të etur të ta shohim sa më shumë aktiv dhe sa më shumë në veprim, presim guxim dhe efekt shmëri në goditjen 360 gradë të çdo aktorit korruptuar, sidomos në politikë dhe për të isaj, por çdo përpjekje për t'ja kufizuar, vështirësuar, penguar punën, do të ishte realisht një krim shumë i madh që i bëj këtij besimit lart që ky mekanizëm do s'kam asnjë sekret ta përkufizoj, më i mbrojturi, më i mbështeturi nga ata që janë liderët e demokracisë në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Është një strategji amerikane që nuk ndodhet në Shqipëri, është në gjithë Ballkanin perëndimor.
politika amerikane, qasjesh edhe bashkuar të Amerikës, bipartizane, në krejt Balkanin perëndimor, është një luftë pa kompromis korrupsionit dhe aktorëve të korruptuar në Balkan, jo vetëm si një rrezik i vendeve ku ato operojnë, por si një rrezik dhe cenimi sigurisë kombëtare të Vendeve të Bashkuara të Amerikës dhe sistemi demokratik në botë. Kështu që përfituesit e mëdhej në rast se SPAK-u do të kishte sukses me këtë mbështetje, do të ishin vetëm shqiptarë dhe pastrimi i politikës shqiptare. Kështu që jemi në mbështetje të plotë dhe të qartë në këtë drejtim. Sigurisht kërkojmë prova, sigurisht kërkojmë aktivizim dhe prandaj jemi kaq të kujdesshëm dhe të vëmendshëm që asnjë pengesë të mos krijohet as artificiale, as e shpikur në punën dhe në mbështetjen që SPAK duhet të shkojë me guxim dhe të prek çdo segment të pandehur apo të infektuar nga korrupsioni apo inkriminimi i politikës lartë, mesme dhe shoqërisë shqiptare. Beni, duaj një koment edhe nga ana jote në lidhje me këto diskutime, janë teza, ende nuk kemi parë gjë. Zoti Koçi thash për gjitha institucionet, Partia Demokratike ka shqetësimin që ndoshta mund të jetë etiketuar dhe mund të jetë pjesë e këtij kontrolli dhe SPAK, ti si e shikon? Po, përfundimisht kam e kuptova nga Zoti Koçi të paktën mendimin që kanë ata për këtë strukturë. Ajo që dua të them dhe që ma bit vetë është që institucionet e pavara, vërtet kur raportojnë, raportimi është gati formal, por për një lloj rutine, po themi, po. Po, rutinë, por në këtë stat që jemi, ka mundësi vetë parlamenti që të përcaktoj një metodologi moderne, duke marrë dhe rastet tjera, dhe këtu mbyllet qarku. Institucionet e pavarë janë institucionet pavarë. Më vjen keqë se punë institucionet pavarë në vëndin tonë, dhe jarë zakonisht për dëshiruar, dhe kjo është një faj madh i ekzekutivit sot dhe i pamundësis legislativit për të kontroluar si duhet. Ndaj pak një përshtypje ndryshe nga dy kolegët që jemi sot në panel. SPAK-u është vërtet është një mrekulli për sa i përket asaj që presin shqiptarët. Kemi fatin e madh që po mbështetet jashtëzakonisht nga Shtetet e Bashkuara dhe madje ata po e lançojnë shumë edhe si një gjë suksesi, por mos harroni. Rezultatet e vërteta të SPAK-ut do duken kur të marrin jetë nga vendimet që do marrin GKK-ja. Akoma jemi larë këtyre. Kemi akoma në kokë gjërat që thoshte dikur prokurori për gjithshëm Dhalla. Kemi paraardhësin e Zotit Dumanin që foli shumë, por në fakt gjërat nuk kanë shkuar atje ku duhet. Ndërkohë që është fare papranueshme nga një sër njerëzish të opozitës, më çuditë Zoti Bardhi kishte regjistër tjetër në Bruxelles dhe është krejt ndryshëm kur vjen në Tiranë, që të regon një sens që nuk është ky respekt ka që i madhë sa që flitet për drejtsin të këne. Për ta përmbyllur, atë që duhet të thosha ishte që të duhet të qartësoheshim shumë në publik të paktën për punën e kësaj strukture, ndërsa do duhet që institucionet e pavarura të ngelen institucionet pavarura dhe të kemi mundësi për shëmbull, dhe këtu marë shëmbullin e ILDKP-s ose pak institucionet tjera. Shumë nga korrupsionet që janë sot nuk ishin nevoj të shkonin ke SPAK-u, sepse barjera e parë do ishte për shumbull i LDKP-ja, ose kemi kontrol në lartë shtetit, në qovë se do reflektoheshin raportet që bën kontrol në lartë i shtetit, unë besoj që situata në vënd do ishte krejt tjetër. Dhe do doja disa qartësime më shumë do shta në të ardhme për punën e këti komisioni, ndërkoj që jam ende në pritje si shto shqiptarë, për rezultatet e vërtetat në drejtësi që besoj do materializohen nga GKK-ja, që do të rregojmë me këtë rast dhe maturimin e reformës në drejtësi, sepse i gjithë investimi ka shkuar tek SPAK-u, barra është jashtëzakonisht e madhe ke SPAK-u, dhe unë nuk besoj që majoranca në këtë stat mund të ketë mundësi që ta kontrolloj SPAK-un. Është një institucion të paktën që ka nevojë të ndihmohet edhe nga ana profesionale, në sensin që akuzat që çohen, të çohen jo thjesht të motivuara politikisht, po të çohen të motivuara profesionalisht, në sensin që ata ta kenë diçka më të thjesht punën, sepse SPAK-u po thuaj se ka marrë peshën e çdo institucioni këtu në vendin tonë.
Mirë, pas të kalëm të një tjetër çështje që duhet të diskutojmë me të ftuarit, kemi një lajm të minutave të fundit që po e shikoni edhe në freshin informativ. Një ngjarje e rëndë, me sa duket, ka ndodhur në komisariatin e policisë në Durrës, ku nën komisari Arben Pjeçi është vetvrarë me armën e shërbimit. Sipas informacioneve paraprake që mbrinë në redaksin ton, ka qenë një gjendje të rënduar psikologjike pasi ka patur një pezullim ndaj tij, por më shumë detaje do kemi edhe kolegët tan në minutat që vijnë. Do të kalojnë ndërkohën me të ftuarit një tjetër çështje të rëndësishme dhe i kam fatin që i kam të tre njohës mjaft të mirë të zhvillimeve ndërkombëtare, një seans e rëndësishme që është mbajtur në Parlamentin Evropian, një rezolutë që duhej edhe konsensusi, por që ka bashkuar palët. Fillimisht me ju, zoti Çollaku, u bashkuan votat edhe për atë që është një çështje delikate me Greqinë për çështjen Beleri, por duke sikur ka një lloj unifikimi dhe një dritje shile deri diku, nuk e kemi 100% të saktë. Zoti Majko tha që jemi të gatshëm të bashkëpunojmë dhe për komisionet hetimore parlamentare. Po të edhe është lajmi mirë që ka një vot unifikuar, kur bëhet fjalë për interesa madhore, si që është interes madhor avancimi Shqipërisë në procesin integrimit, dhe pengesat dhe blokada e parësyshme që unë mendoj po i bëhet nga pala greke në këtë rast, kam bërë shumë mirë që Zoti Bardhi dhe Profesorët Socialistë kanë bashkuar votat. Që është e çuditshme është që pse nuk arrin do të jo të bashkojmë votat, do të bashkojmë paktën dialogun edhe në vend kur bëhet fjalë për interesa madhore që prekin jo vetëm opozitën, por interesin kombëtar. Siç është për shembull rasti i Kosovës në këtë rast. Kosova gjendet në një situatë jashtëzakonisht fituese dhe të vështirë. Paralajmërimet për kërcënime janë madhore dhe janë serioze, jo vetëm nga një burim, po nga disa burime serioze, NATO, kryeministri, presidenti i Kosovës, partnerët e tjerë. Unë mendoj që ne kemi shumë mundësi për të bërë për Kosovën, jemi shumë deficitar në raport me atë që kemi bërë për Kosovën. Për shembull, një nga nismat që unë do doja që të tekalojmë ndarjet politike është, dhe këtu ka vend për të kritikuar. Po, ndoshta dhe mendimi i zotit Koçi do na ndihmonte për këtë. Kosova po përgatitet të hapë një padi në gjykatën ndërkombëtare për genocid kashi kundër Serbisë. Kosova e ka të pamundur për realizimin e kësaj padi dhe duhet që një vend antar jo KB-s të kishte depozituar një rezolutë parlamentit saj në mbështetje të kësaj teze. Dhe imaginoni çfarë ndime do të kishte qenë për Kosovën në rast se rezoluta për genocid, për dënuar genocidin serb në Kosovë, mos ishte bllokuar nga kjo majorancë. Por ju keni, zoti Çollaku, keni një tjetër nisëm për ndihmë ushtarake direkte apo jo? E ka deklaruar zoti Basha. Në version të kësaj keni një amendament depozituar nga zoti Basha, ku kërkohet që qeveria të rialokojë nga fondet e buxhetit të shtetit një ndihmë ushtarake drejt për drejt për Kosovën rreth 50 milion euro. Edhe kjo është një nismë e cila mendoj nuk ka asnjë lloj ideje për përfitimi politik, është vetëm sensi shumë i lartë i alarmit që ne kemi me rrezikun e madh që i ka noset krejt Ballkanit, por në mënyrë drejt për drejt Kosovës dhe territorit dhe suverenitetit të saj nga Serbia dhe nga influencat apo lëra të ruse në Ballkan. Pra do të thoya që pavarësisht këtyre temave, ka shumë çështje të cilat ne do duhet të ulemi dhe të flasim duke pa interesin në madhor dhe të paqes në rajon, të interesin kombëtar në Shqipëri dhe në Kosovë dhe gjithashtu. Dhe ja tash, është gjë shumë e mirë që kanë bashkuar votat në Bruxelles, çudia e madhe është që pse fishkullojnë bilbilat në Tiranë, kjo është çudia. Me gjitha të për të mos e prishur festën, uroj që e jo klimë dialogu dhe pse jo edhe bashkëpunimin në interesa madhore të bashdoj, si kundër ja tash, jam krejt dakord dhe më dhe unë i bashkojmë, do t'i bashkojsh apo t'isha, çështja e bllokimit nga Greqia e ecurisë të Shqipërisë në procesin e integrimit është e papranueshme, është e gabuar, madje është e rrezikshme në situatën shumë delikate ku përpjekjet ruse për të devijuar Ballkanin nga integrimi evropian dhe marrëdhëniet euroatlantike janë efektive. Në mendimin tim, sot integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është vetëm një çështje modernizimi apo standardesh demokratike. E kam thënë këtë në Tiranë dhe e kam thënë më së shumti edhe në çdo forum ndërkombëtar ku kam rastisur të jem në delegacione ndryshme. Çështja e integrimit të krejt Ballkanit Perëndimor, po sidomos Shqipërisë në Bashkimin Evropian sot është çështje strategjike, çështje sigurie. Sa më vonë të vonohet ky proces, aq më shumë hapen orekset e ndërhyrjeve ruse, por jo vetëm në Ballkan, që duan të cenojnë sigurinë e Ballkanit
duke devijuar orientim nord-atlantik të vendeve të Ballkanit perëndimor, duke frymzuar euroskepticizmin, duke stimuluar sovranizmin e vendeve, asnjë interes nuk ka Shqipëria, është çështje jo vetëm modernizimi i shtetit standardesh, është e sigurie tani më. Hapat e përshpejtuar dhe të shpejtë të Shqipërisë në procesin e integrimit. Dhe këtu unë mendoj që ka detyrim politika shqiptare të bashkojë konsensusin, të bashkojë votat, të bashkojë argumentet. Patjetër majoranca duhet të pranojë dhe tolerojë këtë bashkëpunim dhe nuk kemi çdo kohë, çdo muaj që humbim, çdo vit që humbim është fatal në rrezikun e sigurisë sonë kombëtare dhe të krejt rajonit nën atë çfarë është sot sfida e madhe. Unë nuk kam asnjë iluzion më, ne po përjetojmë klimën e një lufte të re të ftohtë. Nuk është vetëm tezë teorike kjo, sot kjo është një tezë, është një fakt konkret që po ndodh në terren. Prandaj, nuk kemi kohë të humbim në sherret vogla balkanike, në ambicjet vogla, rivalitetet tribale brenda vendit, duhet kuptuar se integrimi evropian është siguri për Shqipërinë, është garanci paqe dhe stabiliteti për rajonin. Dhe në rast se e kuptojmë gjithë të kështu, nuk ka pse çuditemi pse në Bruksel bashkojmë votat për të mbështetur integrimin e vendit dhe mos pengesën e kësaj rruge nga çdo lloj faktori. Zoti Koçi, jeni dakord me këtë propozime? Kjo alokimi një fondi për Kosovën, sigurin? Tani, kjo është një çështje që do një përgjigje nga, dhe nga qeveria dhe nga leadershipi i Partisë Socialiste, por unë gjykoj që Kosova sot është në nënmbrojtjen e NATO-s, pra është këfori i cili ka përsipër misionin e ruajtjes së integritetit territorial të Kosovës, bashkëpunimi edhe në fushën ushtarake me Kosovën është i jashtëzakonshëm dhe nga ana tjetër intensiteti i bashkëpunimit dhe i marrëveshjeve me qeverinë e Kosovës është më lartë se kur në një herë tjetër. Ne edhe, po themi, diem duket po dje, kaluam në komisionin e jashtëm sërish një marrëveshje tjetër me qeverinë e Kosovës, i do të kaloj besoj javës tjetër në seancën plenare. Kështu që unë sigurisht jam dakord me vlerësimet që shqiptoi dhe zoti Çollaku lidhur me rëndësinë që ka stabiliteti në rajon dhe sidomos procesi i integrimit, qoftë euroatlantik për Kosovën, qoftë dhe ai europian në rastin e Shqipërisë apo dhe të vendeve të tjera, sepse sa më të integruara të jemi në të gjitha këto struktura, padyshim që do ketë më shumë paqe, më shumë siguri dhe më pamundësi për faktorë të tretë siç është Rusia apo Kina për të ndërhyrë në një rajon i cili gjithmonë shpresohet nga këta faktorë për të qenë një fuqi baruti. Kështu që sigurisht situata nuk është ajo e shumë viteve më parë, janë bërë hapa gjigant për para, qoftë nga Kosova, qoftë për çështjen tonë kombëtare. Ne nuk jemi më, si thua, faktori dikushëm që nuk na pyeste kush. Sot shqiptarët, unë themi, janë faktori numër një i paqes dhe stabilitetit në rajon, falë këtyre zhvillimeve, jo vetëm në Kosovë, po dhe në Maqedoninë e Veriut, edhe në Malin e Zi, por duke patur për protagonist politikën e Republikës së Shqipërisë. Po, mirë, zotë Çollaku, falemderit, do vjojë me zotin Koçi për një tjetër çështje për 21 janarin, Beni, falemderit, do të lësë edhe ti ke angazhimet të tjera, falemderit të dyve që ju kisha në studio ta më parë, falemderit Aldo. Ndërkohë, jemi në fund edhe të kësaj pjese të Studio Live, jam me zotin Petro Koçi, nuk mund ta lë pa diskutuar pak edhe në lidhje me 13 vjetorin e 21 janari 2011, ku mund të rihapen përsëri ose jo hetime. Zoti Koçi, duaj një koment nga na juar për 21 janarin e vitit 2011, 13 vjetori ju kremtua ditën e diel me ato homazhe që u bën atje ku ekzekutuan dhe 4 personat, duaj një qëndrim tuaj në lidhje me këtë ngjarje. E para dua të reagoj në disa, po them, deklaratave që bën edhe analist i formuar të pavarur, që mendojnë se këto homazhe që bën Partia Socialiste kanë hipokrizi brenda etj. Propagandë. Tani unë gjykoj që përderisa forca politike që i thiri njerëzit demonstrat është Partia Socialiste dhe katër të vrarët, tashmë dëshmorë, ishin protestues të thirrur prej saj, ajo e ka për detyrë për sa kohë të jetë gjallë si parti politike dhe për sa kohë këta familjarët që janë shumë aktive dhe duan të ruajnë këtë bashkëpunim me Partinë Socialiste, do vënë çdo 21 janar për të bërë homazhe atje. Nga ana tjetër, kësa radhe është krejt normale që përveç homazheve të kemi dhe një shpresë të re për drejtësi, sepse kemi vendimin e Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njeriut, cila përcakton si një përgjegjësi shtetërore ngjarjen,
dhe që dëshmon dhe njerë që hetimet nuk kanë vajtur dot deri në fund. Nga pikpamje procedurale kam betur vetëm njëri rast i pa verifikuar se kush ka qenë Aleksnika apo jo. Dhe personi autori i vrasjes, por kjo mund të hapi të gjithë çështjen. Ne gjykojmë që përderisa për këtë çështje nuk janë thirrur akoma krerët e shtetit të kohës, që nga ish presidenti, ish kryeministri, ministri i brendshëm etj. Është krejt normale që çështjen ta shqyrtoj SPAK-u dhe jo thjesht Prokuroria e Tiranës. Nga ana tjetër kemi edhe një audio përgjim i cili sërish përbën një shkak për të pyetur dëshmitar të tjerë lidhur me urdhrat e dhëna gjatë asaj dite dhe sidomos në momentin që ka ndodhur hapja e zjarrit mbi trupat e protestuesve. Sepse ju e dini shumë mirë që ngjarja e rënd ka ndodhur në momentin që pak a shumë protesta ishte përmbyllur, nuk ishte më në atë fazën e parë ku duke që ka pasur dhe veprime të dhunshme nga ana protestuesve. Kështu që mendoj janë të gjitha arsyet që të rihapet çështja në themel. Për të parë dhe një rolin që kanë luajtur, titular politik, por edhe të gardës atë ditë. Mos harojmë që kemi një fshirje të serverave që regjistronin pamjet nga kamerat brenda dhe jashtë kryeministrisë dhe kemi urdhrin edhe pengesën spektakolare publike të kryeministrit kohës Sali Berisha për të mos lejuar që gjithë komanda e gardës të paraqitej dhe të hetohej nga prokuroria e përgjithshme. Pra ka ndodhur ngjarje të një pasnjëshme të rënda, përveç vrasjes së 4 protestuesve dhe plagosjes së 10 të tjerëve. Kush janë ata që sipas jush duhet dalin para drejtësisë dhe ende nuk kanë dalë? Unë mendoj që duhet të pyeten njerëz. Sali Berisha patjetër, ish ministri i brendshëm, edhe shumë të tjerë. Ne nuk e dim listën e njerëzve që kanë qenë me përgjegjësi atë ditë, qoftë brenda kryeministrisë në pozicione me natyrë civile apo dhe të tjerë që lidhen me strukturën e gardës që vepron brenda kryeministrisë apo dhe që ishte ngarkuar për mbrojtjen e objektit për shkak të proteste. Unë kam dëgjuar nga eksponent të Partisë Demokratike që në atë kohë kanë qenë në polici që informacionet që ata kanë patur, e kanë patur informacionin për kryengritje. Atëherë kjo shpjegon pse janë vrarë këta njerëz. Pra protesta qënë ka konsideruar kryengritje. Dhe prandaj janë vrarë. Atëherë duhet përcaktohet kush e përcaktoi kryengritje, kush ka dhënë vendimin, kush ka urdhëruar. Sepse këta e konsiderojnë këtë si një gjë të thjeshtë, kur e thonë që e kishim informacionet për kryengritje, sikur kjo bën justifikimin për vrasjet. Po kjo është e tmeshme. Zgjoçi falënderoj shumë. Më çudit cinizmi me viktimat dhe me familjarët. Kjo do të thotë nuk ka cinizëm nga njerëzit. I kam parë nga disa titullarë të tyre dhe kjo tregon që ata janë gati të vrasin sërish. Ata kush? Ata që kanë bërë 21 janarin apo 14 shtatorin. Emra kanë? Partia Demokratike e rithemeluar. Rithemeluar. Mirë, zotë Koqi, falënderit. Falënderit shumë që ishe në studio. Kënaqësi si gjithmonë që të kam të diskutojmë për aktualitetin, por jo vetëm. Falënderit. Ndërkohë do kalojmë te një tjetër zhvillim i minutave të fundit, do të lidhemi me Elbasanin në këto momente, do të lidhemi me Ronaldo Gjoshin, kolegun ton, i cili do të na raportojë në lidhje me vijimin e operacionit Tempo.